Kryetaria e Gjykatës së Lartë Shpresa Beçaj hedh poshtë projekt ligjin e paraqitur nga Ministria e Drejtësisë për organizimin dhe funksionimin e Gjykatës së Lartë. Në seancën dëgjimore në Komisionin e Ligjeve, zonja Beçaj kundërshtoi propozimin për të rritur me 2 numrin e anëtarëve në Gjykatën e Lartë, duke argumentuar se kjo nuk e zgjidh situatën e rëndë në të cilën ndodhet ky institucion. Nëse do të ndërhyhet në kushtetut, mendimi im është që anëtarët e Gjykatës së Lartë të zgjidhen me votë të cilësuar. Për sa i përket problematikës për të cilën këto pretendojnë që presidenti duhet të marrë mendimin e grupeve parlamentare, unë mendoj që kjo nuk është e domosdoshme të parashikohet në ligj. Sepse nuk ka se si ta detyrosh presidentin e Republikës të marrë mendimin e grupeve parlamentare. Mendimi im që me ndërhyrje në kushtetut që të votohet me votë të cilësuar 3/5, unë mendoj që e zgjidh këtë problem. Zonja Beçaj sugjeroi që në rast se kushtetuta do të ndryshohet për imunitetin, ajo duhet ndryshohet edhe në lidhje me mënyrën e votimit të anëtarëve të Gjykatës së Lartë, duke ardhur kështu në të njëjtën linjë me propozimin e socialistëve. Sipas saj, votimi me 3/5 në kuvend do të zgjidhte edhe një konflikt tjetër, atë të konsultimit të presidentit me parlamentin për kandidaturat e anëtarëve të Gjykatës së Lartë. Ne kemi propozuar që të shtohet një kolegj administrativ pranë Gjykatës së Lartë, me koston më të ulët për shtetin. Qoftë se ne do marrim parasysh variantin e paraqitur nga Ministria e Drejtësisë, që të shtohet numri i gjyqtarëve të Gjykatës së Lartë, me 2 gjyqtarë, të ju hedhur një vështrim ligjit që juve keni miratuar për gjykatat administrative, unë ju bëj me dije sipas opinionit tim. Dhe ju siguroj që në Gjykatën e Lartë nuk do të ketë probleme dhe nuk do të ketë absolutisht zgjidhje. Në seancën dëgjimore e cila zgjati për më shumë se 3 orë, zonja Beçaj kërkoi kujdes më të madh gjatë propozimit për anëtarët e Gjykatës së Lartë nga presidenti i Republikës. Kjo sipas saj për shkak të çështjeve të rëndësishme që këta gjyqtarë shqyrtojnë, ndërsa u kërkoi atyre që të zbatojnë ligjin duke garantuar barazinë të gjithë shtetasve gjatë shqyrtimit të çështjeve.